Sot më 15 gusht, besimtarët e krishterë ortodoks kremtojnë ditën e vdekjes së tërshenjtës Mari, e cila është një nga të kremtet më të rëndësishme të kalendarit të krishterë ortodoks, për shkak të rolit, rëndësisë dhe peshës që ka nëna e Zotit Jezu Krisht në historinë e shpëtimit. Pikërisht besimi tek shpëtimi mbledh që një natë më parë qindra e qindra njerëz në mjediset e manastirit të Shëmvlashit në Durrës. Kjo sepse sipas traditës liturgjike ortodokse, kremtimet fillojnë që në mbrëmjen e ditës paraardhëse. Kështu mbrëm njerëzit filluan lutjen e përbashkët. Një moment shumë domethënës i gjithë ritualit të lutjeve është edhe bekimi i pesë bukëve, verës dhe vajit. Ky bekim, i cili është pjesë e traditës së krishterë ortodokse, e ka zanafillën dhe bazën e tij në ngjarjen biblike ku Zoti Jezu Krisht bekoi dhe shumoi pesë bukë e dy peshq, nga ku hëngrën 5000 burra, pa llogaritur gratë dhe fëmijët. Gjatë lutjes së mbrëmjes u mbajt predikimi i rastit, ku u theksua se pranimi me vullnet të lirë i thirrjes hyjnore për të lindur Jezu Krishtin është tregues i besimit të tërshenjtës Mari, por edhe baza e një marrëdhënie të fortë midis saj dhe Zotit Jezu Krisht. Kjo e bëri atë të kuptojë rëndësinë dhe rolin e birit të saj në historinë njerëzore. Mbi këtë pranim të lirë mbështetet për kujdesja për djalin e saj në edukimin shoqëror, familjar dhe fetar të tij, bashkë me dhimbjen në kryq dhe gëzimin në ngjalljen e tij. Në manastirin e Shëmvlashit në Durrës, kjo e kremte lidhet edhe me besimin shekullor, se pikërisht vendi ku është ngritur manastiri është një vend i veçantë dhe i shenjtë. Kjo bën që në këtë natë, para kremtimit të ditës së vdekjes së nënës së Jezu Krishtit, jo vetëm besimtarët e krishterë ortodoks, por edhe pjesëtarë të traditave të tjera fetare ndërmarrin këtë peligrinazh, duke kaluar natën pranë këtij vendi me dhunti të veçanta mbinatyrore.